control y esta tiene un 10 de cumpleaños. Te kësa shkelja grut atyre rrugve. Por pi që shëntejit se në majtë e gishtën e sa më letë, sepse me duke si ku shkelja me jeshtet e fëmijëve e grave të internuara, që ka ndëruar jetë atje nuk tjetë se ku prehen. Apo më bëhe se ku njerë rëkimet e sërgjyshes e gjyshes e rëngjis në zbërsin rrugët, të pangrëna e të sfilitume, me dhime se si do shkeni fëmijët e tyre. As teli shveshme kërentit, nuk dhe të më shkakton të këtë elektroshokë dhimbjesh që më përqoj prekja këtë teli me gjënda me majt e kishtrime. Më tukë se për atur të gëzoj që të shkuar e hidrë dhe njërë të më kalion parasyve si ku të ndodhin tani. Për kumë ju të nejde dhe rënqethe të telet më shëti në vesh, fjallit që Aliu i shkuar të në letrë nga burgu i hëndar më shies. Bajtë se vetë të të hirë menës, nanës, në zirë me rakun, dhe thuaj të ashti që shtupenshu që zotit e këplot, mos që e halin temë. Kërë më mërzite, pëse mërzite është tipu mu? Fulla me Ramizi, do t'i them disas. Unë florin, mos ole në një lajë, mos ole në një zim, pa duhe të qëri kata, që këtu ka një djarë, me i dhanë një puthu, me i thanë do i fjarë. A duhet të qoj parëzarë, që këtu ka një nanë. Me një përshëndetu, një këshirë me ju dhanë. Tuaj, falenderojmë shumë regjizorin për i film të mrekullueshëm, falenderojmë të gjithë pjesë marësit. Do donim që ftonim regjizorin tani për disa fjalë, i lutem. Pa tjetër, pa tjetër. Pa tjetër. Regjizori do falenderoj flutrat dhe do t'i ftoj. Grupin e studentëve shqiptarë të Harvardit dhe Kristinën, që i njohë më sot. Profesor Fatonin, i cili e bëri të mundur që në fillim gjithë këtë lidhje, që të ftoja vajzat edhe zonjat që kanë marrë pjesë për komentar. Më përpara vajzave të ftoj dy persona të jashtëzakonshme që na kanë ndihmuar shumë për të bërë filmin. Të dy janë producent. Njëri i futur në rrugën e produksionit, tjetri rastësishëm, e futur me zorë. Zotin Herbert Alemi, i cili ka ardhur nga Shqipëria për dokumentarin, përveç Herbertit edhe zoti Jimmy Staraveckën, i cili është nga familje që vinë nga të internuarit. Damian Pervizin, ftojmë burrat si fillim, po i cili është që në fillim ideator, miku im edhe gjithmonë një koleg shumë i nderuar që bëjmë projekte bashkë. Ne jemi produksion modeste dhe i vogël, me shumë dashuri të madhe. Kështu që nuk e di nëse kam lënë ndonjë mashkull tjetër, se besoj. Atëherë, le ta nisim nga... Jo, jemi të djathë, Matilda, nga djatha në të malë. Okej, këtu është të gjithë gocat, Teftën, Besën, Edin, Blertën, Kafilen, Matildën, Likën, Linditën, Ritbanën. Këtë krije s'ka qënë ullë. Unë thashë, pas ka lujtë meqë. Ajë mundi dollë në në krymë, thë. Biri jemë, thë. Unë e një thë edhe në shpijet vujtën të anë.
El prani. Të prezantoj edhe një njeri shumë të rëndësishëm edhe për këtë dokumentar dhe në përgjithësi në jetën time që është bashortja ime, cila ka ardhë nga New Yorku edhe montazhieri i filmit, zoti Erald Kraja, është një Erald, hej. Me Eraldin kemi qenë gati 3 muaj në montazh. Unë nisësha nga shtëpia ime në Bronx, shkoja në Brooklyn dhe prapë dhia. Edhe Eraldi sot pasi e ka pëlqyer filmi, sa tërë thoshte si vjen ti kaq hor nga Bronx deri edhe në këmbë do vija, po ta them prapë për ta bërë. Unë ju premtoja që s'do flas për prapë fol. Megjithatë këto janë të gjitha tuajat. Do them unë ja dy fjalë, se unë jam rritur gradisht në kampin e internimit me gjithë vajzat si motrat e mia. Pse është e rëndësishme kjo që bën bujari? Vajta Shqipëri mas 32 vjetëve, në plajsh, të akoma një djallë 30 vjetë që më pyeti ku je rritur? Je thash kampi internimit gradishtës. Qa është kampi internimit, tha? Prandaj, shikoni që futat si janë, si di, nuk e len historinë e tyre të vdesi. You know, brezat e mësojnë historinë si kanë vuajtur. Ne s'kërkum as i gjen nga Shqipëria, as nuk u hakmorëm, as në një ndim financiare. Vetëm historia duhet ngjelet histori që mos ta përsërisë veten. Edhe me këtë duhet falenderoj bujarin. Bravo. Thank you. Not in our family, no. Not within us, because we're like a large family, so nobody would do that. And I don't think it was, communism was not like that, was very mean, was bad, but they tried to portray themselves. It was like the good guys, the guys that were bringing equality and building socialism, so they wouldn't do that. But we were the enemy. So they fought with every other way they could. But it was never a rape. That's the whole thing. So Albanian woman outside of Albania experienced rape. Yeah, I understand that. But we rape is not just physical that way. It can be emotional. Like we grew up, we were babies, at 2 or 3 years old, as soon as you learn how to speak. And then you learn that you're an enemy and you don't even know what an enemy is. And they do not have dreams. You know, life is not about being rich or being poor, because there are so many stories of people being poor around the world and here in America too. Life is about possibilities, being in your own control, not being somebody's property, that somebody can come at any time at night, take your father, your mother, take you and bring you wherever they want, kill you. It's not about poverty, and that's rape, and that's emotional rape, and they take away your dignity and your dreams and motivation for life. And that's what it's all about. It's not about rich or poor or suffering. Suffering, there is plenty in the world. Being somebody's property, a slave in modern times, and in the name of building something nice, that is terrible. You know, the enemies of the people were called. Weren't we people? Who were we? What were we, the animals and they were the people? Anybody could become us at any time. There was zero freedom, even from themselves, from their ranks. Nobody had zero freedom, and that what matters. Not poverty, because everything is relative. Whoever is poor today eats meat. In medieval time, they didn't have that, so rich, relatively. So it's not about that. It's about being zero control over your life, being a property. That's terrible. Unë nuk jam nga pjesa e njerëzve të e këtyre miqve të miq, tani jam bërë si motrat e vëllezërit e mi.
me cilët un kam jetuar shumë muaj, se ti jesh në montazh, ti kesh në mendje kur shkon në shtëpi se si do montosh ditën tjetër, duhet ti kesh sakt në kokë të gjitha ato gjëra që ata kanë thënë, kanë folur, nuk është e lehtë. Secili prej këtyre ka folur 20 minuta minimalisht, dhe ti duhet 21 persona ti presësh ti bësh si rrëfimin e një njeriu nga ana kompozicionale në film. Pra, un nuk kam qenë i përsekutuar, por obligimi im si qytetar, si shqiptar, është që unë të tregoj të vërtetën. Bravo. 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 So, jam përpjekur të marrë detaje nga jeta e këtyre. Ky film nuk është një film propagandë. Ky film ka gjëra që deri aty sa komunistët ti digjnin qenin, ja varnë dhe ja digjnin në mes të shtëpisë ajo grua, kur ikën, u larguan, morën vizat për në Amerikë, nuk lindë do të qenin vetëm në Gradisht. Dhe mori me vete, a ka një veprim më human, dhe më brillant dhe më excellent, njerëzor se sa ky. Është fjala më e mirë, veprimja sa e gruaje. Pa propagandë, pa thënë gjë për gjë. E mbajti deri sa qeni, mbaroi jetë fizikisht këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra detajet të tilla të marra andej këtej për jetën e tyre dhe jo një film propagandë jam përpjekur të realizoj. Dhe jam shumë i lumtur në fakt që kam të mbylla. Ajo zonja nuk e ka heqë si duket komunizmin. Mamës time ja kanë varë ku ka qenë 13 vjeqe, ja kanë varë babën mes Shkodrës, Lesh Marashin. E i kanë djekë shpinë, e i kanë djekë qenin, e i kanë shparosë. Me 10 e mos ma tepër nga shpia e saj. Edhe gjithë nemër të komunizmit. Po, nemër të komunizmit. Edhe nemër të popullit. E baba të kanë nemër të popullit. E kanë kjo gjaja ma e keqë. A i thotë, ju po shkatoni sot këtu, por po këtu keni me mngrit monumentin. Dhe ashtu ndodhi. Dhe ju bite komunistave, ty të përgëzoj për punën tane, sot po në ngrini monumentin, ju falë në nërës. Falenderoj, zotë Viktor. Me gjithë se prior dhe jo të ashtë komuniste, në të rritë duhet greshetohno, se pa u greshetu të rritë nuk ka mirëqenje popullu shqiptarë, përgëzaj për punën e mrekullushme që ki bo. Por, po ta baj halal, se mbane me lëtu. Bravo! Nuk kam qenë vetë përsekutuar, por vinë nga familje përsekutuar. Ku keni qenë? Dhe hala ime në Lushnje, ju mund të njifni të sefalarët në Lushnje. Jo, thjesht ju pyeta për, se ka patë shumë kampën, për nërë, për të ju pyeta. Edhe, qëni rëgjajtim ka qeni dënuar në spaqë, atëherë jeni ju që duhet këtheni në Shqipëri dhe të bëni demokracinë dhe të ngrini zërin tuaj. Sepse, pa ju, nuk mendoj që të ketë një demokraci të pastër në Shqipëri, si që duam ne, si që dëshironi ju, si që do gjithë kund. Do të them diçka, është ka që, është shpesh kemi pyetur, më besoni që nga gjithë punët e mia, kjo është puna ime më e dashur. Më e dashur. Kam punët tjera që janë perfekte, teknologjikisht. Por unë nuk kam dashur, nuk kam dashur t'i lë dokumentarizmi. Ti la atë që quhet pak amatore, pra, edhe kur marrin frymë, edhe kur thonë diçka gabim, sepse kjo i bën këto që janë, edhe me emocionet që kanë. Pra, kam pyetur pse këto ikën direkt pas 1991. Imagjinoni 45 vjet, nuk donin të shikonin më mbrapa. Dhe kjo është normale sepse kanë qenë njerëz. Nuk donin të shikonin më mbrapa. Pastaj të gjitha flasin me një nostalgji çajin kur flasin për Shqipërinë. Jeta jonë ishte atje, zemra jonë ishte atje. Ju vezojnë po? Po, më quajnë Kela, jam nga Lushnja. 18 vjeç, në qytet të Lushnjës, pastaj vajtën Tiranë, në studime, pastaj në Rastu, kam 25 vjet e kësot. Me gjitha historitë që të reguan po gra, hajtë bëjnë, po vajza, hajtë bëjnë, në Gradisht, kam pas teze, në Gradisht, gjithmonë ka pas shoqëri në Sëmërë. Kushtë e një studime? Me bëjmër Bodo, Pavlina, në Susa. Oh, se Pavlina. Se Pavlina. Që a ime ka qënë Vicenta. Ka i qënë dhe në Sëmërë. Dua t'ju them diçka. Kemi qenë shoqëri shumë e ngushtë. Në klasë e parë, deri në vitin 4, 4 veta, unë e vit me vajzë, djalë i xhaxhait tim,
Ne dy djemë të tjerë, ne klasa ta. As nuk e dini që një nga këta virtut ka që një persekutuar. E kuptuam vetëm kur venim në Dibjar, në kamë. Në qovë se s'kishim shumë shqip, ne e hapë në gojë. Për mirë, pa frindë të persekutuar. Një herë e hapë i gojë, shokullin. U ofendua, u demaskua, iko nga kamë. Gjitha këto histori janë shumë rënqetëse, edhe unë jam përpjekur që të mos i viktimizoj, do me thënë, dokumentari nga një moment e tutje të marri, edhe prandaj ka dhe atë mbyllje me dy zonjat që kanë vazhduar diplomaci, dhe vajza e njërës për tyre punon me krye bashkakun e New Yorkut. Është ajo që vjen nga, pa tjetër, edhe tefta që punon, edhe tefta në bashkë, më falë që... Do më thënë, tefta nuk është 18 vjeqe, për tefta është 22. Sa ndodhi me shpresa, ishim në shkollë amazme, në gjimnazin kompetitori. Ishim klas, pa ka shumë eksperimentale, 23 veta vajtë në shkollë të larë. Kush do vente, ishim shumë të konkurs me njëri tjetri, dhe atëherë filloj në vitin e dytë, filloj ajo e konkursit. Ishim të shpëtodhët të këshu se do vini, u prapë të kush. Ne që nësë ta mori kush në konkurs, nëse kishim të jush me fare. Ne nuk ka të mundësi. No, në asë lodhë shim mendjen se të shkoshim shkollë. Ne arsy, ndoshta brënda nesh është ajo forca që luftuam gjithë jetën, ose është edhe ajo prejardhja jone familjeve që na dhanë ato virtyte aqë të mrekullueshme, që ne u bëm kaq të fortë edhe sot e kësaj dite, që deri diku them që arritëm edhe po gëzojmë. Edhe pse vuajtëm aq shumë, u rritëm me priftri, me njerëz që kishim marrë studime në Itali, Turqi, na mësoshin virtytin, moralin, mos gënjesh, sportin. Njerës me pasion që e donin jetën, këshin pa jetë. Ajo shoqja tha për konkurs për universitet, mami im ka shku në degë të mrenshme, e din të tanë shokë tonë për me në nëzirë shkollën e mesme. Dhe s'nalin. Yes, edhe s'nalishin. Mami për dit në degë të lushnje se kishe se pëmi tonë dhunë pak të në gjimnazin. Profesor Faton? Shumë me rëndësi, sepse... Për mua, për shembull, që unë nuk kam, ne gjithkohë mbi jonë, i kemi kaluar, edhe pse kemi qenë domë, kemi kaluar gjëra shumë këqija, mirë po se cila pjesë e kombit i kemi kaluar në atë, në një farë mënyrën tonë, në formën tonë, dhe me thënë, edhe pse jemi një këmbë, e kemi një histori, jemi një gjakë, por... Pjesë ndryshme kemi kaluar në për vuajtjet ndryshme. Unë e them shpesh për deri sa ne në Kosovë, për shembull, dhe shqiptarët që jetonin në Jugosllavi, ne kishim armiku në jashtëm, ne që vinte me një gjumë tjetër, me një qëllim për të na zhduk si shqiptarë. Ju në Shqipëri e kishi armikun e mbrendshëm. Edhe unë e them këtë tërkohën, që ne shqiptarët jemi në fazën kur po njihemi me një tjetri, po rinihemi, nështë ashtë fjalla me e mirë. Edhe është shumë e rëndësi që ne ta dëgjojmë njëri tjetrin më shumë. Ta dëgjojmë, ti dëgjojmë historitë njëri tjetrin më shumë, në njërë që ta kuptojmë njëri tjetrin, ti kuptojmë vuajtjet edhe të rinihemi edhe njëherë më mirë. Edhe për këtë arsye, kjo është një projekt shumë i qëlluar në këtë drejtim. Dhe unë e falenderoj shumë edhe njerë bujarin, që edhe ekipin e ti që kanë bërë këtë mundër. E mështë i përsëritet ajo, e shumë e rëndësishme, ashtu. E mështë përsëritet pastaj, mështë ri përsëritet atë vujtje të gjeneratat e reja. Dhe duhet ta dumë njëri tjetëri më shumë. Ne kuptojmë që shpesh herë për njëri tjetër në thash për ju në Shqipëri mund vjen keq shumë, mund kur i gjoj këtë të thash sepse është shumë prekë se për mua për shimë unë jam rritë me një ambient kur ne ishim shumë të ofrë me njëri tjetërin, sepse armikun e kishim tjashtëm, ju kini pas armikun e mbrendshëm, ju nuk e dini kujt i besoni. Ne për këtë arsye është shumë e kuptoj kur shpesh shof këtë animozitetin në mes
posaçërisht tek shqiptarët e Shqipërisë. Mos besimin ndaj njëri tjetrit. Për shembull, për mua për një djalë të ri si Fatoni, për shembull, për mua ka qenë shumë e çuditshme. Se paguan me këta, ju kujtoni që këto zonja sot, ka dignitet. S'kanë si këto zonja në intervistë. Nuk kanë frikë se mos përsëritet ajo që ndodhë. Kanë trauma, sigurisht që kanë trauma. Pikërisht, kjo ishte ideja këti dokumentari. Që goditi dhe këta më të pafajshmi, që në barkun e nënës, si që thotë zonja Tefta atje. Po dhe pritë është nga ana jonë si kompani filmike 90 Production, një falje zyrtare s'ka nga shteti, po të pak të ne si artisti kërkojmë falje kësaj shtrese. Pjesë në realizmë socialiste a i bëri gjithë, një i bëri gratë si burrat, por mendoj që është trajtuar shumë pak, ose as pak, ose thellësisht jo mjaftushëm. Kështu që pas viteve 90, ku unë diplomova dhe mësova kineman, në përgjithësi në gjithë filmat e mi, femrat janë personazh kryesor. Kjo ndoshta e lidhur edhe me një kompleks timin, sepse unë kam nënën, kam gruan, kam vajzën, pra rrethohem nga këto tre gjëra dhe kjo nuk është, mund të jetë vërtet një arsye, por një ditë në New York njoh tepërasisht një djalë i cili është pinjolli fundit i këtyre njerëzve, ka ardhur shumë i vogël në Amerikë, edhe një moment këtë rastisht më thotë që motrat e mia, thotë, është vllai i Edit, Damiani, motrat e mia, bujo, tha, njerë në kaq vjetë ritakojnë me gjitha këto gocat e internimit. Pra ato vinë edhe nga Evropa, edhe pse ne gjëruam në 21-shin, ku akuma ishte Covid-i, por më përpara ato vinë edhe nga Evropa, nga Kanada, nga gjithë sepat e Amerikës, dhe kalonin një 2 ditësh, 3 ditësh, mes tyre, ritakojshin, shmallëshin, dhe pas ta ikni prapë. Dhe unë e gjeta si një ide fantastike këtë ditë, unë u nisa për të xhiruar këtë ditë. Dhe kështu ndodhi, pastaj ajo idea fillon edhe zgjerohet sepse një pjesë jetonin në Evropë, duhet një pjesë në Shqipëri, siç thotë ajo që ne mbetëm këtu dhe janë vërtet ajo jeton në Gradisht. Ka mbetur një pjesë e vogël e këtyre kam mbetur atje. Kështu që shkova dhe i xhirova atje, por në Shqipëri do duhet i xhiroja vërtet në kamp, atje ku kishin qenë. Kështu lindi ideja, tepër rastisht, por jo vetëm kaq, por përpara me Damianin, ne kishim diskutuar, për mua u hap një univers tjetër. Unë jetoj 50 km nga këtyre, unë vinë nga Patosi, një qytetë e vogël naftarësh, mbi një asgjë, 4 km nga Fieri. Këto kanë qenë në Gradisht, në Savër, në Plug, në Gjazë, etj. Kështu që gjeografikisht nuk kanë qenë larg, kanë qenë shumë afër. I shifim her pas here, kur qarkullonin të vetmuar dhe pothuajse si në hije. Këtë e mbaj mend, po deri kaq. Unë vinë nga një familje majt. Primat ka qenë antari Partisë së Punës së Shqipërisë. Megjithatë, ka qenë ajustator mekanik. I pangatruar në këto qarqet edhe një punëtor i zakonshëm. Madje a ka pasur ndonjë nga zonjat mundësi që është prezente, sepse ne dimë që kjo është vetëm maja e icebergut. Në Shqipëri ka pasur një gjeneratë shumë të madhe që ka vuajtur. Fatmirësisht unë nuk jam brezi, por jam shumë e mirë informuar për krimet e komunizmit. A keni pasur ju për shembull atë kuriozitetin që të shkoni pranë autoritetit të dosjeve dhe të njiheni me dosje specifike të për shembull një nga familjarët tuaj që ka qenë vuajtësi i këtij regjimi. Sepse unë për shkak të eksperiencës që kam pasur, kam punuar në Ministrinë e Drejtësisë në Shqipëri dhe kam parë nga afër dosjet. Dhe aty kam konstatuar që krimet, si të thuash, vepra penale që kanë qenë në dosje kanë qenë të shtuara. Në qoftë se për shembull personi ka pasur një vepër për shembull agitacion e propagandë, ka pasur dhe shumë vepra të tjera të shtuara në dosje për ta rënduar më tej masën e dënimit në kur ndodhi ligje që u hapën për të shpërblimin e të përndjekurve politik në atë kohë, shumë gjëra dolën në dritë dhe u panë se si dollet. Tani që kanë dalë janë hapur, është bërë çdo gjë publika. Keni pasur ju mundësinë të shkoni të shikoni këto dosje në domethënë në pranim? Po, të plasoni me motrat, me mamin, babi donte dhe unë doja. Doja të shikoja, kur ka marrë të dosje, që kishte 300 faqe, ka qenë një dramë, sepse mendoja, kur ka marrë të dosje, mendoja babin tim, për para hetusit, për para prokurorit, se qa dhimbje ka pasur babi im. Shumica
ajo do hapja e dosjeve, o ishte një hapje falso, se është hapur me shumë vonesë, janë manipuluar dosjet, ato kanë buluar çka kanë dashur. Unë do t'rregoj rastin e babait tim, babai im është arrestuar 4 herë. Herën e parë kanë arrestuar 18 vjeç dhe ka bër burg 10 vjet, doli 27 vjeç, u martua. Lindëm ne në kamp internimi, gjithë jetën në internim. Lindëm ne 4 fëmijë, në moshën 9 vjeçë që kam qenë unë më e madhja, motra ime ka qenë 17 vjeçë, e arrestuam prap. Arrestimin e fundit ka vajtur te, domethënë bën përpjekje për ta bërë me vete bashkëpunëtor këtë andej. Ka vajtur te gjyqja jon. Gjyqja ime ishte shumë gjua e fortë sepse i kishin vrarë dhe një djalë 22 vjeç, tjetri në burg 10 vjeç që ishte arratisur dhe ai. Një djalë xhaxhaj po prapë që e quanin si vlla 22 vjet burg edhe ai. Dhe i vete i thotë nënës gjyshes, domethënë i thotë që dëgjoj, thotë unë si mendon ti, më kanë ofruar fa që do t'i bëj fëmijët me shkollë, do të fusim në punë të mirë, do të çojmë në qytet. Ti si mendon, mund ta bëj ta bëj këtë dhe të rregullohemi që ti jemi mirë? Gjyshja joni tha, ti tha nuk do t'i vësh shamit zesa një nënë tjetër, tha, po ti do shkosh, do bësh burgu, tha, dhe ti do kthesh te fëmijët e tu dhe unë do të pres. Mirë po, ajo nuk e priti dot. Nuk e priti dot. Dhe, do me thëndua të nëzirë që ka pas njërës që kanë vojtur shumë dhe kanë pas një dignitet shumë, shumë të fort. Nuk jam dakord me atë që i kanë detyruar, pa. Ose nuk jam dakord me atë, sepse edhe njërën babin njërën tim kanë, edhe i kanë rëndru, me kanë futë tha me shqenta dhe kanë rëndë nga shkallët e poshta në etusi, tha, e më kanë bajtë tha 3 muaj në etusi, kur kemi vajtur që ka bërë gjyqin e ve, duart i ka pas këshu edhe ne kemi përqafuar, dhe më thënë, babin. Kështu që ka pas njerëz që shumë të fortë. Ka pas njerëz shumë të fortë. Edhe unë du me tregu një shembull, ka qenë mami, nana da, gjyshi im, nana daje, kur e kapën të jatin dhe javarën, i internuan në Berat. Ati e shkon një ushtarak, e shef nana daje, edhe i thot që unë du me të një mu ty. I thot nana daje, kush është ai djali, ai burri në fotografi, i thot nana vllaj. I thot nana, ai është, oficeri thot, no, nuk është vllajot, po është Leshmarashi. Leshmarashi mund ka shpëtu jetën, i shoqi, i jati kalamajve, dhe unë du me të shpëtu ty nga kjo internim, berat, ku ishin mizeri, prandaj, ai kur ka qenë të luftu, unë kam qenë robë. Edhe ai ka ndash me mbra, e ai ka thënë, no, nuk duhet me e vra, se kjo është robë. Leni me kalu. Djetë. Se kur ishte gjyshi im, ka qenë major, ka luftu me komunistat, kur ka ardhë puna, nuk e ka vra. I ka thënë, është robë, lëshojni, edhe më ka shpëtu jetën, e unë du me të shpëtu të jetën. Nana Daj ka tha, no more beer, se ti nuk munesh. Ky komunizmi është shumë i ranë. Ai vazhdoi hiku, e nanës Daj, vllan e mamit në burg 30 vjet ja kanë kput edhe kamën. Të dy kamët 30 vjet e kanë futur në burg, e kanë marrë 15 vjet, e kanë lëshu, e kanë marrë prap në burg prap 3 herë. Dajën ma kanë vranë Francë komunistat. E mere me mëndë si ka shku jetë atyne. Dhe nuk ishte e letë të supportoj një armik të poplit. Kishte të tjerë në fshatë që të regonin në do një support, karshë jush, për shumë si ishte shumica pisa dërmuse me ju. Shumë pa që ishin në suse që në supportojnë atyre. Dhe dhe në? Shumë se kjo të talimika, me të manë, në të dhe nga dhe të regjësia. Po kjo të regonë që në botë, bota që kryua në gjithë të qitë. Ne si klub kemi si qëllim që vetëm të shfaqim historinë e Shqipërisë pa thër, ashtu si që është pa filtra, në mënyrë që të mësojmë edhe të ndihmojmë dhe generatat që vinë. Pra ndaj unë do doja të falenderoj shumë regjizorin, Bujar Alimanin, i cili është i ftuar për çfarë lloj filmi në të ardhmen, që të vjetë ta shfaq këtu në Harvard, nga klubi ynë, si dhe gjitha zonjat, fluturat, producentët, të gjithë që ndihmuan në këtë film, çdo kush që ka ndonjë lloj ideje ose ka diçka për të shfaqur, është më së miri pritur që të vijë, numrin tim e keni, ose të më takoni këtu dhe të organizojmë event të tjera, pasi ne kemi shumë dëshirë që ta shfaqim historinë e Shqipërisë kështu siç është.
Ju falenderoj shumë. Përshëndetje dhe mirë se vini me Noli Show. Është kënaqësi e madhe sot që po prezentohet filmi Flutura në qytetin e Bostonit, këtu në Universitetin e Hartford. Edhe është kënaqësi e madhe që ta kemi edhe një çun të ri i cili është kryetari i shoqatës shqiptare. Mirë se ke ardhur dhe si e keni emrin? Shumë faleminderit, emri im është Greg Brau. Unë jam bashkëkryetar me Kristinën në shoqatën e shqiptarëve të Harvardit. Ishte kënaqësi nga ana jonë ta kishim këtë film sot për shumë arsye. Me qenë se filmi sot u prezentua këtu në Harvard, edhe si bënet këto angazhimet, si bënet këto renditjen e bukur që i keni sjellën edhe regjisorin e madh Bojar Alimani me të vërtetë që e prezantoi këtë filmin e bukur Fluturat. Ne kemi një proces gjatë seleksionimi, ne shikojmë se cilat evente janë të përshtatshme për të shfaqur. Kontaktuam regjisorin, pam që kishte nxjerr filmin e ri dhe dëshironin ta shfaqin këtu. Pastaj kuptohet, kalojmë në një proces aprovimi nga shkolla që të shfaqet filmi, dhe më pas mbasi morëm gjitha aprovimet, filluam të ftonim njerëzit, përgatitëm posterin, përgatitëm sallën dhe u realizua eventi fatmirësisht me sukses. Me të vërtetë është një kënaqësi e madhe se shqiptarët e tonë që jetojnë këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës me sukseset e juaja, me studimet dhe punët e juaja, keni arritur sukseset e mëdha këtu në këto vende të mrekullueshme siç është Hartwardi. Hartwardi është një universitet shumë i njohur botëror, edhe të vinë shqiptarët dhe të ndihmojnë pjesëtar të filmit ose pa marrë parasysh dhe t'i sjellni këtu në këtë ambientin kaq bukur, me të vërtetë është një kënaqësi e madhe. Unë falenderoj shumë masë. Pra, tani do të them se do ta kemi edhe një zonjush apo zonjë, nuk e di se si jeni, është kënaqësi e madhe se me të vërtetë sukseset e juaja që po prezantoni dhe po pritni njerëz anë mban shqiptarisë dhe po ju jepni një shans të bukur që të prezantojnë filma pa marrë parasysh. Dhe çfarë pune dhe çfarë detyre bëni ju këtu, Kristina? Po, pa tjetër, unë bashkë me Gredin jemi, si të them, të angazhuar me drejtimin e çdo eventi që bëjmë, merremi me seleksionimin e gjërave që do bëjmë, organizojmë studentët dhe gjithashtu menaxhojmë edhe eventet. Kështu që është një punë skuadre dhe ja dalim që të dy bashkë me pjesëtarët e tjerë të grupit. Do me thënë, a keni edhe kolegë anëban në Shqiptarisë, nuk po e ceki Kosovë ose Macedonia ose Shqipëri, keni kolegë që bashkëpunojnë së bashku? Po, ne pa tjetër, ne kemi krijuar lidhje me të ftuarit e ndryshëm që kemi pasur, dhe mund të them që ata që janë të njëjtë moshë me ne, sigurisht që janë kolegë me ne, por kemi dhe disa njohje që janë në moshë pak më të madhe se ne, edhe kemi krijuar një si rjet tek të cilët mund të kërkojmë këshilla ose mund të organizojmë gjëra, kështu që në një farë mënyre kemi kolegë anë mban botës. Si u ndjeve sot kur e pave filmin Fluturat? Me qenë se ju jeni shumë moshe re, edhe ju nuk i keni përjetuar ato, si u ndjet kur e pat filmin Flutura dhe çka mund të na thoni pak diçka për këtë filmin? Po, pyetje shumë e bukur kjo. Unë nuk kam jetuar gjatë komunizmit, kam dëgjuar historitë, tani jetoj këtu dhe ndoshta nuk e prek shumë atë anën e pasojave të komunizmit, por mund të them që mësova shumë nga ky film dhe jam shumë krenare që isha prezente kur u shfaq, jam shumë krenare që ndihmova bashkë me Gredin dhe gjithë të tjerët që të shfaqej këtu, por gjithashtu jam shumë krenare që këtë histori u dëgjuan dhe që zëri të gjitha fluturave që kishim u dëgjua. Do të thot shumë edhe si femër, edhe si shqiptare, edhe si një vajzë e cila e ka Shqipërinë shumë afër zemrës. Unë do të them për fund juve, ju falenderoj shumë që e bëri këtë mbështetjen për shqiptarët tonë pa marr parasysh në çfarë do lami që vinë dhe prezantojnë, ju jepni mundësinë dhe bashkëpunoni me shok amerikan dhe na sjellni njerëz më të mrekullueshëm këtu në siç janë të botës të artit të filmit dhe i sjellni këtu. Ju faleminderit Kristina, të vazhdoni kështu edhe mos ndaleni kurrë. Faleminderit ju. Faleminderit. Kam derën që sonte të prezantoj një personalitet, një zotëri i cili jeton këtu në Shtetet e Bashkuara prej sa kohë, edhe si e ke emrin? Emrin e kam Vitor Martini, banoj në Boston prej 30 vitesh. Vi në shtresa e thellë e persekucionit. Baba jem ka dekë në burgu në Burrelit. Katër vazën kena kene në burgë për i herë. Kena vujtë mërësisht. Në shpresa të demokracisë, kam kryu shëqatën e partë persekutu me politikë, me shpresë se kjo shtresë do t'i vedoj jetën e vetë me të privilegjumit e djeshmit e sëqmit.
po shtresa jon, a shpreja shu komplet prej pushtetit 30 vjeqar. Në pushtet, në kyqet zërtare, nuk gjinet një burgosën as një internum politik. Sepse, demokracia filloj shumë keqë në Shqipni. Ajo filloj me ish komunistat. Sali Berisha vite për shtresës komuniste, sekretar partijet 23 vjet, a i krijoj urel që diktatorët me durët për gjakuna të kalojnë pala në logarinë një gjyqë në Nuremberg. Unë kam kene New York për vizitë zërtare në nëmëtënishën dhe kam thanë këto fjallë. I bajthirje diasporës shqiptare që të aktivizojnë intelektual të saj me një edukatë me një edukat demokratike prënimore. Nuk dona që na të marrim pushtetin me shtyp shtresa që na shtypen, po me nivelu jetën e mëna pametën tonën me të privilegjumit e djeshmit e atësoshmit. Ramiz Alija ju thashtë në këtë meeting, ka kriju një durt, një urt, që diktatorët me durt për gjakuna, të kalojnë pala në logarinë gjyqë në Nuremberg, ashtu si kërë i kaloj Berisha. Unë nuk jam për gjakderdhje, por derisa plaget tona të dzajnë venën politikën shqiptare, nuk ka demokraci. Faleminderit shumë, është kënaqësi e madhe se me të vërtet nuk duhet maj edhe shumë kom. Ja. Pra du të them, në ndër pjestarët e do me thonë dokumentarit Flutra, me përjetimet e mdhaja që i ka përjetuar është edhe zonja këtu afër me. Duhet të bëj një pyetje zonjë. Si po e përjeton kur e pave vetën të i fol, duke i fol ato fjalë që i ke përjetuar me të vërtet më shumë të mërë që di që keni marë qenin me veti dhe e keni shpëtue. Si janë këto përjetime, shkurtimisht na tregon e lutem. Kur morëm qenin me vete, me thanë të drejten, edhe kur e shof, më duket se kemi bërë një gjest shumë të mirë. Se keni shpëtuar. Shpëtuar, përveç ne edhe qenin. Qeni ka qenë pjesëtar e familjes tonë. Fakt. Por, si unë djeve sot, kur u shfaq dokumentari, edhe e bendose vetë vetën se a i tha vetës, o më zot, me këto rëfime dhe me këto përkujtime, po më duket vetja se sot jam me një liri shumë të madhe. Ajo është e vërtet, por nga jeta jonë ka shumë vujtje, si asiherë nuk plotësohet e thanëmja. Ka shumë e shumë e thanë, por jam e knaqun që kjo historia jonë po del në pa. Shumë mirë njohës për Bujar Alimanin se është një njeri shumë i vlepshëm, e shumë artist, e shumë, ne jemi shumë mirë njohës për te. Se është të nxjerrë në pa vujtje tona, halle tona që kërkush nuk i ka ditë, e kërkush nuk i ka thanë. Ky ka marrë guximin që është i bë, e ne jemi shumë mirë njohës për te. Që do me thënë në fund, po shfaqet që e drejta e një njeriut, po shfaqet sot? Jes, e drejta e një njeriut që na e kanë marrë, ajo kohë e keqe, komunistash, na e mori të drejtën, jo vetëm ne, gjyshave ton, babave ton, edhe ne. Por, me të thanë të drejtën, mu si person, më vjen më keqë për gjysha ton e për baba ton. Ne si njoftëm gjysha ton asiherë, ne hikëm pa dashnin e tyne. Baba ton ishin njerëz me kulturë, me shkollat marume, me kishin pa... Ne që jemi rritë, ne nuk kemi ditë gjatë se si ashtë
e mira se si ne urritën balë të vazhdum jetën balë. Po prindit tonë e dishin që është e mira, e dishin që është kultura, edhe gjunaf komunistat ja morën jetën. Regjimi, nome tanë komunistat, regjimi. Kështu që këto, tana këto që po bën bujari, si thash edhe njëherë, jemi minjohës edhe shpresojmë që do kthehet diçka e rregullt në atë sistem. Edhe unë e besoj. Pra, ju falënderit shumë që ishit me mua dhe është kënaqësi e madhe kur shkëmbejmë disa fjalë të përjetuara dhe ju që keni përjetuar më herët edhe. Kështu ju falënderit shumë. Edhe ne ju kemi faleminderit për ju. Me të vërtetë është një kënaqësi të kem këtu disa zonja që kanë përjetuar atë rezim diktaturës të komunizmit edhe me të vërtetë si përjetuat ju sot ditën e sotë që u shfaq filmi ju edhe ajo biseda juve, sidomos e juvja edhe gjitha këtë një zonjave që folën edhe të reguan për përjetimet e tyne, si e përjetuat? Të thëmë të drejten, është një dhimi që jeton me ne, po ndjeva dhe mirë që u dha në këtë, në Harvard, këtu, ku është dhia e gjithë botës, shkolla e gjithë botës, kur neve na ishin ndaluar të gjitha të drejtat e studimit e gjitha, u ndjeva mirë që jemi këtu, po është një dhimbje që jeton me ne, doja ta falenderoj përzemërsisht me shpirt, bujarin, edhe gjithë kush e organizoj për këtu në Harvard. Është një dhimbje që jeton me ne, tre breza, që kemi vujt tër jetën dhe shoqëria shqiptare nuk kërkoj njëherë falje, nuk u dënuan krimet komuniste në parlament, me ligjë, e vetëm e dëshirë që uroj dhe dëshiroj nga Zoti që të dënohet komunizmi me ligjë në Shqipëri. Një gjë shka më la një përshtypje shumë të madhe nga ju sot, me të vërtet që me atë emocionuat me një zonë këtu që pliste një padrejtësi me të vërtit më ra dhe mu në kokë, ajo? Edhe pash përjetimin tënë edhe atë si pritë një revoltimi në shpirtin tënë të se si ju ktheve edhe si ndjeve vete me të vërtit të dhonë ndjeve keqa dhe duhet me të vërtit të shërën këtë. Sigurisht jam dakord me gjitha që tha shoqja ime këtu, por pak e prekur, sepse zonja, për cilën po flasim, tha që është enverizmi, nuk ishte komunizmi, në të vërtet është komunizmi. Nuk do të thotë se tishte, mos tishte enveri, tishte Mehmeti, do kishte qënë më mirë. Njëta gjë do kishte qënë, apo Beqir Balluku, apo shoku tjetër, apo është një sistem që jep power, jep forcën, pushtetin, është fjala më e përshtatshme, jep pushtetin një personi me pas në dorë fatin e gjithkujt që është nën të. Ti nuk je Zot. Çdo drejtë ke ti me marr njerëzit e pafarëshë fëmijë, se fëmia nuk ka bë krim, me marr, me internu, apo me i liru, apo kush të jep ty drejtën me qenë i mirë apo i keq ndaj jetës një personi. Ai person e ka jetën vetë në dorë, ja ka falë Zoti dhe as kush tjetër nuk ka të drejtë asë me i bëmirë, asë me i bëkeqë, në që ose ta lejoj unë ty. Me më bëmirë ti, falem derit. Po ti s'ke pushtet përmbi mua, nas një loj mënyre, kjo është gjëja më e keqë. Edhe këto të thonë, ishte enverizmi. Jo, më falë, nuk është enverizmi. Është komunizmi, sistemi që lejon një njëri në, okej, kemi diktator pak më të mirë, diktator shumë më të keqë. He, diktator e diktator, një pushtet që jep, një sistem që jep mundësin e krimit të një njëriu që ka pushtet mbi të tjerët, sa do të ndryshoj ajo grada e të mirës apo e të keqës, është negativ, nuk është njërzore. Nuk ka njëri që duhet këtë pushtet mbi jetën e askujt të tjerë, i ria e individit. Si mund të më përshkruni filmin e sotë që ju e partë dokumentarit, që ka përjetuat edhe si e partë vetën kur njëri ju të regon një historie, të regon një dhimbje, edhe ulesh, edhe shikon, edhe që ka me ndonë? Gjithmonë është dhimbshme ato emocionë, janë disa gjëra që ne
ne duam e gzu jetën, okay? Se gjysma jetës tonë nuk e gzuam ashtu si që mund do të gzonim po të ishim të lira. E, këtu duam të gzojmë familjen, fëmijët, arritjet tona, që që kur i shikojmë të momente që mundohemi t'i fshehim, po janë aty brënda nesh, të kryojnë dhimje, të kryojnë emocion, por në të një të nko të kryojnë edhe krenari. Janë disa njerëz që u shtypën, nuk u lejun me hec për para, ju mohua çdo e drejt njerëzore, edhe kur vjen puna, i shef të vajza, kjo është menaxherja e first class for Alitalia ka qenë, e tashi për ato që ka marë zëvëndsu Alitalien, një shoqja tjetër ka punuar për tre majorët e New Yorkut, Bloomberg, De Blasio, Adams që është tashi punon akoma, tjetra vajza e saj punon, si që pam edhe vetë në Mayor's Office ka një pozicion të rëndësishëm bile në atë institucion. Të gjitha kanë arritur diçka, djali që ishte këtu, Jimmy, ka biznese, është entrepreneur, është i suksesshëm. Me të këto njërës që u shtypën, mbjetuan dhe e sot kanë suksese. Kep një krenari. Fakt. Kep një krenari. Do me thënë, është dhimja e në të një të nko është krenaria. Me vërtet ka po folti kështu, mund po më rrëqetet trupi, ose më tërqetet trupi. Pse? Edhe une ka marrë nga një vend, nga Kosova, që më është Diego Shtëpia. Ka mënyra të ndryshme, po të njësoj shtypje. Ajo shtypja jonë ka qenë e diktatorit sërb. Po. Ate kemi prit ne. Po jonë nga shpia. Pritish nga shtëpia. Nga shpia. Edhe ne kemi pasën disa njerës që kemi pritë nga shpia, po kanë qenë një numër shumë i vogël. Po. Se atëherë kanë punuar njerëzit edhe me sërbet edhe me këto. Por, kuptohet edhe Shqipëri ka qenë një diktaturë e madhe e komunizmit. Unë me të vërtetë na shtan nuk jam rri, po çka kam rri edhe çka kam pa, e di që diktatura e komunizmit ka qenë. Nga diktatura ka qenë një kohë shkurtër. Edhe një kur ishin ato momentet më të vështira, e thoshim o Zot, s'po marron kurr, nuk mbaroi kjo punë, as duket se kam e mbaruar. Babi im gjithmonë thoshte, mas çdo natë del një diell. You know, et për ne ka dal dielli, inshallah për gjithë ne, për Kosovën, për Shqipërinë. Dielli del gjithmonë. Dua t'ju them për fond, ju faleminderit shumë që ishit me Nori Show, edhe ju përgëzoj një jetë të lumtur ta keni në të ardhmen. Ti rikujtoni pak të brengat, edhe ti kujtoni, por më shumë ti harroni dhe ta keni një jetë të lumtur. Ju faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe suksese për emisionin. Ti edhe Rodha, kemi edhe një zonjë këtu, e cila do të na tregon dhe do të na tregon për jetimin sot, si e përjetuat filmin e Bujar Alimanit dhe si e pat veten kur biseduat dhe diskutuat në film. Përjetimi i juve me vërtet ishte që një farë përjetimi shumë interesant. Kështu na trego në pikat të shkurta pak. Për mua ishte era e parë që e pash filmin të plot. Po. Dhe përjetimi ishte emocionet shumë të forta. Realiteti që treguam gjitha ne vajzat, flutrat që kemi përjetuar dhe kemi jetuar në atë vend, duhet të njerëzit duhet të ndërgjegjësohen, sepse është një realitet i hidhur dhe shumë i dhimbësur. Dhe duhet të ndërgjegjësohen, mendoj të gjithë politika shqiptare, duhet të ndërgjegjësohen, më pëlqen të them, një pakicë e vogël e popullit që ka nostalgji për atë kohë. Dhe më rëndësishmja është për brezin e ri, që gjithmonë duhet të kujtohet, normale duhet të futur në përshkolla, që e kaluara, mos të harrohet, gjithmonë duhet kujtohet që mos të përsëritet. Dhe kur e pat veten sot, edhe kur biseduat, ai that vetes o morë Zot se çat merri paska pas qente ne edhe tani po e kuptoj, po jam në një vend shumë të sigurt edhe jam në vend shumë të mirë. Po, kjo është e vërtet, është një që është e pabesueshme. Është e pabesueshme kur kujtoj jetën aty dhe në moment kur filmin që po shikonin filmin mendova se kur isha në atë jetën prapë aty dhe nga fundi pastaj sikur u zgjova o Zot nuk qen ka e vërtet jam këtu po jetoj jam me familjen time
Dhe është një gjë e mirë për neve që jemi në këtë vend, është një gjë e bukur. Pavarësisht se kemi keqardhje për vendin ton, un kam mund të kem 13 vjet këtu dhe mund të kem mbajtur 10 herë në Shqipëri. Kjo do të thotë që neve e duam vendin ton. Pavarësisht se jemi këtu larg dhe kemi dëshirë që çdo gjë atje të ndryshojë. Un dua të them për fund që të kenë një jetë lumtur, edhe këto brenga të jenë kalorëse, po mos të harrohen kur, të jesin në shpirtin e ju, edhe tua tregoni edhe fëmijëve, edhe pasardhësve të ju, me ju tregu se me të vërtetë si ka qenë ajo kohë, e ku jemi sot, duhet punojmë e duhet veprojmë edhe asi. Faleminderit shumë. Po, faleminderit. Dua edhe një të falenderoj për gjitha organizatorët që mundësuan këto filmin që u dha në këtë universitet, që është historik dhe me vlera botërore dhe ne ndjehemi mirë këtu që jemi. Të falenderoj regjisorin Bujar Alimani me gjithë bashkëshorten e vet producentin Tefka Beko, si dhe bashkëvojtësin tonë dhe vllain ton Damian Previzi. I falenderoj përzemërsisht për gjithë. Faleminderit. Do të ndalem, do t'i them vetëm një, dy, tre fjalë. Unë si personalitet, si Noli, që kam ardhur me këtë Noli Show, edhe me këto emisionet me të vërtet, jam duke ndalë me vetë vetën edhe duke i thanë vetë vetës ka një herë se qka bëj me qka punoj dhe me kënd punoj, me kënd ri dhe me kënd bisedoj. Unë sot erdha këtu në Hard Work, edhe u dhe zëndritat, u lëshu filmi, u shtanga edhe mbeta i habitur. Pse? Rrëthimin për mbledhja e këti dokumentarit ose filmit të quajtur ishte me të vërtet një gjë e bërë nga shpirti edhe nga studimet e tua për vendin tënd, për shqiptarien edhe për njerëzit që kanë vuajtur. Me të vërtet jam habitur edhe si ke mujti për mbledhish gjithë këto zonja nga barë Amerika, në Shqipëri, ke shkuar, ke gjiru, e ke përmbledh dhe ke pru, edhe në fond më kujtohë dita kur ke thirë në telefon, ke thonë, Noli, më duesh. Edhe kur më thetë, më duesh, Noli, unë thash, po, thash, ka do të mundet të ndimoj, edhe thash se do të filloj një dokumentar. Unë thash, okej, unë do t'i marrë thash dy gjera. Edhe ato dy gjera të sot u shëndruan, u shkëlqyan, si thuhet një fjalë e pash me sytë e mi edhe nuk i besova vetë vetës. Pra kam derën në respektin që e kam një regjisor, një njëri me të vërtet në Shqiptari po bën buj, edhe jam shumë i lumtur që jam pranë teje, kështu që kisha pas dëshirë të na thuash se më shumë pola unë se ti, po me të vërtet jam shumë emocionuar nga kjo punë aq e bukur edhe e mrekullueshëm me shumë këta njerëz që ishin këtu. Edhe nuk është vetëm se ke prezentuar këtu, po ti ke prezentuar në Kanada, ke prezentuar edhe në Kosovë, Shqipëri, ato vendet e tona, edhe je ku ka me të ashtë, vetëm Hollywoodi. Noli, unë të falenderoj për fjalët e mira, ti je pjesë e dokumentarit, ti je pjesë e stafit krijues, ti ke qenë një nga ato suportet e mëdhaja të asaj makine të thjeshtë që ne e nisëm këtë udhëtim. Kur them suportet e mëdhaja, sepse ne kemi patë nevoj nga që kemi femra, kemi patë nevoj për një fashion designer, kemi patë nevoj për një hair designer, kemi patë nevoj pra të shkosh një nivel më të lartë, kemi patë nevoj për make-up, për grim. Dhe kompania juaj që erdhi dhe ti vetë personalisht i more këto të rinj, këto vajza, ditë në xhirim dhe edhe erdha pak me 10 minuta me vonesë, ti kishe shkuar një orë më përpara dhe already kishte nis puna. Dhe unë ju gjeta poshtë duke rregulluar këto zonja që në raport me fustarët e tyre që kishin veshur, në raport me ngjyrën e lëkurës, sepse dhe kjo është shumë e rëndësishme, kishe bërë një punë tepër speciale dhe unë dua për këtë gjë rastin të falenderoj. Jo të bëjmë thjesht çokat me njëri tjetrin, por të falenderoj nga zemra për këtë pjesëmarrje. Ti je pjesë e dokumentarit, ti nuk je jashtë. Intervista është një gjë tjetër, kamera është një gjë tjetër, televizion është një gjë tjetër, por ti je i fiksuar historikisht tashmë
në këtë punë që ne kemi bërë së bashku. Unë dua t'i falenderoj shumë edhe Zejnepin, edhe Adelinën që ishin pranë me edhe erdhen më suportuar. Adelina Jupi. Adelina Jupi. Më mbajmë më emrin. Po, edhe plus e kishëm edhe Eden. Eden e kishëm aty që na u gjen ke për çdo sen. Kështu që unë dua t'i falenderoj se me të vërtetë unë nuk e kam vetëm tek ju, po kur kam punuar dikun gjithmonë më kanë mbështetur njerëz të mi. Kur i kam thënë se po bëhet një film, po bëhet një dokumentar. Me të vërtetë ky dokumentari më ka prekur shumë keq, se kur më tha Noli duhet edhe një veshje, edhe më kujtohë së kur sot, kur thash, do t'ja bëj një imazh me një elegancë të bukur se si janë sot. Po, pikërisht, është shumë e rëndësishme digniteti që ato të regojnë. Edhe me të vërtetë... I duhet të bukur, a thash. Duhet të jetë veshur e bukur. Edhe me të vërtetë duke pa filmin, edhe se njeriu kur e bën një punë sikur ja ti vetë sot kur ishe këtu, ishe lart atje dhe shikoi pasha se shikoishe me vëmendje, a kam ba unë, a kush e kam ba. Vërtet. Edhe unë vetë me vetë unë nalë dhe me i thysha edhe Zejnepës, i thash shiko se sa kemi ba. Është vërtet. Është punë e madhe. Edhe mrekullia është e pabesueshme kjo punë që kemi bër. Ju e pabesueshme që ne ti bëjmë shefin vetes, po e pabesueshme për mundësitë që kishim në raport me çfarë ka dalë tash ti kaq e madhe. Mundësitë kanë qenë vërtet tona të vogla. Shpirtin kemi pasur Noli, edhe zemrën e mirë. Unë u shtanga kur pash disa elemente që kishe futur, do me thanën, kohrat e luftës, kohrat e ushtrisë. Sportin, muzikën, dasman, edhe kretu përmbledhëm edhe në fond du një gjë e bukur që këto zonja ishin të mrekullueshme, duhet që këto s'kan pas asgjë. Do me thanë, imazhin që ke dhënë ti si regjisor, do me thanë edhe ne që e kemi punu. Pa tjetër, është e vërtet që doja të ishin zonja me dignitet, të tregohet në dokumentar jo vetëm çfarë pësuan këto në regjimin komunist, por se si u ringritën nga asgjëja, nga zeroja pas viteve 90 dhe u bën ato që kishin në të vërtetë të bëheshin. Zonja të nderuara, të suksesshme në shumë profesione të jetës së tyre, vazhduan shkolla, universitet edhe në moshë të madhe dhe kjo për mua ka qenë mision të tregoj pikërisht se si shpirti i njeriu kur nuk duhet të vdesë, kur nuk vdes. Përpos çdo vështirësie, përpos çdo pengesë në jetë, shpirti i njeriu është ai që triumfon. Ato u ngritën, ato janë sot ju shikoni janë zonja shumë edhe të bukura dhe të edhe plot dinjitet dhe prestigj njerëzor. Kështu që këtë gjë që ato e kishin që unë njoha, unë e dash edhe në film. Duke bërë edhe përpjekje Noli për ta stresuar pak, për të hequr stresin e filmit, vetëm intervista, që të mos ngjasi me një reportazh televiziv, i cili mund të bëhet edhe i rëndom, pak edhe i mërzitshëm etj. Atje ti gjen mënyra kompozicionale të futesh elemente të tjerë filmik, siç ishin materialet arkivore. Siç ishin vizatimet, ashtu. E një piktore, po femër dhe ajo, siç ishin, siç ishte siç e thatë edhe juve vetë sporti, futbolli ishte një pjesë e asaj gjëje, që jetonin fotografitë ndryshme, martesat, Firza Monika, e vjetër që kam dërguar njëri në lushje ku është Firza Monika e vjetër e personazhit që i ka martuar këto vajza. Një gjë që kërkon një volum pune dhe kjo film mua ka marrë një vit e gjysmë nga jeta ime, por unë jam shumë i lumtur që e kam realizuar. Edhe një gjë është me tonë, se me të vërtetë që kam më pëlqeu të kjo filmi, që keni bërë edhe titrat në gjuhën angleze. Po, pa tjetër. Do me tonë se do t'i bije si cilit edhe njerëzve të huaj, do t'i bije në dorë kjo film. Edhe besoj që vetëm tjetër do t'jetë vetëm skenat e Hollywoodit. Ne jemi gati ta distribuojmë filmin, do me ne kanë kërkuar në Los Angeles, në festival filmi, po kështu një distributor shumë i madh amerikan është interesuar, ai jeton Paris, midis Parisit dhe Kalifornisë. U duket shumë intriguese tema, presin filmin që ta shohin, por edhe për këtë arsye është edhe i subtitruar në anglisht, për të folur me të tjerëve. Unë dua të uroj suksese pafund, edhe unë të kam thënë atë, unë dua të jem bashkëpunëtori juaj. Unë falenderoj shumë Noli. Kam shumë kënaqësi që të kem mikun tim dhe bashkëpunëtorin tim. Faleminderit shumë. Më lejo që të përqafoj. Faleminderit shumë. Noli,